Të të pyes pak, ti me kë jeton këtu? Unë jetoj me partnerin tim. Prej sa vitesh? Prej 8 vitesh. Prej 8 vitesh me partnerin dhe 3 vite me Binucin. Kuptova. Njeri unë në shtëpi ka kujtime të bukura, ka kujtime që e gëzojnë dhe që hidhërojnë. Ti me cilët jeton më shumë? Kujtime të e këqija më kanë drejtuar drejt rrugës së mirë dhe i kam kujtuar për të rregulluar rrugtimin tim. Ndërkohë ka kujtime të këqija, ka dhe kujtime të hidhura. Po. Ke frikë nga humbjet? Ti nuk e ke as mamin as babin. Po, dikur do të jesh shumë e ndjeshme dhe që flet shumë shpesh. Dikur do të kisha kthyer një përgjigje tjetër. Por sot do të them që nuk jam shkëputur asnjëherë nga njerëzit që dua. Shpesh herë miqtë më thonë që Rozana po e vuan shumë, nuk po i lëshon. Dhe realisht nuk kam dashur t'i lëshoj, sepse nëse i lëshoj dhe i harroj dhe nuk e kujtoj që i kam humbur, atëherë do filloj t'i humb në të vërtetë. Unë mendoj që nuk i kam humbur ende, fakti që i mbaj brenda vetes. Po është e mirë le të jem prezant gjithmonë jetën tonë, sepse edhe kur janë na dirigjojnë ose na bëjnë të mendojnë si ajo vetkoshenca jonë që janë këtu. Kështu që me mosh kam arritur t'i balancoj këto gjëra që ata nuk do humbin kur për mua. Si të ka ndryshuar humbja e tyre? Po ka qenë shumë e vështirë, ka qenë e vështirë sepse njerëzit e thjeshtë që mendojnë se na njohin, në të vërtetë na dinë e thua dhe shpesh në një këngë tënde që unë kam e preferoj shumë për vetëm emrin ma dinë, ato mendojnë se më njohin po vetëm emrin dhe kështu është e vërtetë Ardit. Më mungon shpesh dikush thot një përqafim, ndonjëherë të mungon edhe një supë ngrohtë në shtëpi kur kthehesh. Sa më shijonte ajo supa, edhe pse mami e kishte bërë 2 ditë përpara. E kishte ngrohur, i kishte hedhur ndonjë bizele që kishte tepruar nga qella e djeshme dhe un e shijoja me një dashuri të pafund sepse e kishte bërë nëna ime. Këto janë ato detajet e vogla që bëjnë diferencën. Një shprehje thotë që kur fiken dritat në shtëpi, shtëpia është e errët. Gëzimin ja jep vetëm në mëngjes kur zgjohet nëna. Dhe shpesh herë shtëpia ime në mëngjes ka qenë e errët, sepse nuk e ka dëgjuar zërin e nënës për të marrë atë gëzimin e madh. Ka qenë e vështirë, por unë falenderoj Zotin që më dha mundësinë që ti kisha mamin për 27 vite dhe babin për 23 vite. Ka qenë privilegj të jem vajza e tyre dhe mendoj që akoma nuk jam realizuar si një grua, se që të realizohesh si një grua sigurisht duhet të krijosh familjen tënde dhe të realizohesh, por besoj deri këtu ku kam ardhur, besoj do kishin gjëra për të thënë, po deri këtu mendoj që ime më do thoshte, "Ok, je në rrugën e dur." Kurse i mat, do kërkonte gjithmonë perfeksionin. Ti goca mamit apo e babit? Unë kam qenë goca e babit dhe vazhdoj të jem goca e babit. Nëse do më pyesje ku do zbrisja në tokë, do thosha nënën. Por që do mbetem gjithmonë vajza babait.